Kadri Hasbi Dautaj lindi më 15 korik të vitit 1922 në Mavrovë të Vlorës. Ishte djali i Hasbi Cano Dautaj, një nga komandantët e luftës së Vlorës të vitit 1920. Pasi mbaroi shkollën tregtare të Vlorës, pas luftës mbaroi në Mos në Bashkimin Sovjetik shkollën e lartë të sigurimit. Ka qenë drejtues i disa formacioneve partizane në luftën e dytë botërore, ku dhe u plagos dy herë. Gjatë viteve 1950 deri në vitin 1954 ka qenë zëvendësministër i Ministrisë Punëve të Brendshme. Nga viti 1954 i ngarkohet detyra e Ministrit të Brendshëm, ku ai e mbajti deri në vitin 1980. Më 13 tetor të vitit 1982, plenumi i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë e përjashton edhe nga partia. Arrestohet më 15 tetor të vitit 1982, ndërsa më 10 tetor të vitit 1983 pushkatohet. Më 4 nëntor të vitit 1995, gjenden eshat e tij në afërsitë të Selitës në Tiranë dhe ribarosen nga familjarët. Hekuran Isai lindi në Peqin, të rrethit të Elbasanit, më 7 maj të vitit 1933. Ka qenë antar i punës Shqipërisë qysh më vitin 1957. Nga viti 1957 deri në vitin 1960 kreu studimet e larta për naftë në ish bashkimin sovjetik. Kreu shkollën e lartë të partisë Vladimir Ilich Lenin në vitin 1967. Gjatë këtyre viteve ka kryer edhe kursin e lartë për ekonomi politike. Në vitin 1982 i ngarkohet detyra si ministri i punëve të brendshëm, ku atë detyrë e mbajti deri në vitin 1989. Modernizoi shkollën e lartë të policisë dhe ish sigurimit, duke futur në to 70% të lëndëve të fakultetit juridik. Fal angazhimit të tij personal, u ngrit edhe kompleksi i pishinave dhe fushave të futbollit, i quajtur kompleksi Dinamo. Në sistemin Berisha, ai u gjykua bashkë me bllokmenët e tjerë në të fafshin gjyqin e kafeve. Hekuran Isai ndroi jetë me 26 mars të vitit 2008 në Tiranë. Simon Stefani ka lindur më 3 janar të vitit 1929. Origjina e tij ishte greke. Më 25 dhjetor të vitit 1978 i caktohet detyra si kryetar i Kuvendit të Shqipërisë, ku atë detyrë ai e vazhdoi deri më 22 nëntor të vitit 1982. Në vitin 1989 Simon Stefanit i ngarkohet detyra si ministri i brendshëm, ku atë detyrë e mbajti deri në vitin 1991. Kur erdhi sistemi Berisha, Simon Stefani emigroi në Greqi. Dhe sot e kësaj dite ai jeton në Greqi. Gramos Ruçi lindi më 6 dhjetor të vitit 1951. Në Salari, në rrethin e Tepelenës, në jug të Shqipërisë. Studioi për kimi dhe filloi punë si mësues në Progonat. Në vitin 1985, Ruçi filloi karrierën e tij politike në radhët e regjimit komunist. Në veçanti në fund të viteve 1990, ku sistemi diktator po falimentonte, aty shfaqet me zell për të ndaluar mundësitë për modifikimin të politikës staliniste.
Ai u emërua sekretar i parë i Partisë së Punës në rrethet e Pelenës në vitin 1988 dhe në vitin 1990 ai u emërua ministri i Brendshëm. Megjithatë, ai e mbajti atë post vetëm 2 muaj e gjysmë. Edhe pse pati një periudhë të shkurtër si ministri i Punëve të Brendshme, mandati i tij u dallua nga aktet e rënda të dhunës nga ana e regjimit kundër të civilve. Vazhdonte vrasit e civilve në kufi dhe varrimet anonime të viktimave. Gramos Ruçi ka firmosur masakrën e fundit të diktaturës komuniste në Shqipëri, masakrën e 2 prillit në Shkodër, ku mbetën 4 të vdekur dhe 81 të plagosur. Nga viti 1992 deri në vitin 1996, ai ishte sekretar i përgjithshëm i Partisë Socialiste, ish Partia Komuniste. Nga viti 1997, ai është antar i Parlamentit për Partinë Socialiste. Në vitin 2000, ai u zgjodh si lider i grupit parlamentar, deri në vitin 2005. Që nga viti 2009, ai është kreu i grupit parlamentar, duke u bërë një nga pak komunistët të regjimit të vjetër, që mbulon role institucionale në radhët e Partisë Socialiste, ish Partia Komuniste. Ruçi konsiderohet si një nga drejtuesit e vijës së ashpër në Partinë Socialiste, që nuk pranon asnjë kompromis me kundërshtarët politik. Niveli intelektual i tij nuk i përgjigjet posteve drejtuese në Partinë Socialiste. Gramoz Ruçi aktualisht është deputet i Partisë Socialiste, i zgjedhur në disa legjislatura. Bashkim Kopriku ka qenë ministri i Brendshëm që nga viti 1992 deri në vitin 1995. Ka qenë deputet në Kuvendin e Shqipërisë nga viti 1991 deri në vitin 1997. Ka qenë kryetar i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë që nga viti 1996 deri në vitin 1997. Anëtar i kryesisë së Partisë Demokratike Shqiptare, që nga viti 1991 deri në vitin 1997. I dekoruar me urdhrin e lirisë të klasit të parë nga presidenti i Shqipërisë në vitin 1993. Ka qenë kryetar i Bashkisë së Durrësit, që nga viti 1991 deri në vitin 1992. Kryeinxhinier i uzinës së radio televizionit Durrës në vitin 1990. Ka mbajtur pozicionet të ndryshme drejtuese në fushën e elektronikës, por edhe dënim si punëtor për qëndrime të gabuara politike në vitin 1975 dhe në vitin 1976. Tani është në pension. Është autor i rreth 700 shkrimeve opinion në gazetat të ndryshme e tjera. Halit Shamata ka lindur më 28 gusht të vitit 1954 në qytetin e Kavajës. Halit Shamatës ju ngarkua detyra e ministrit të Brendshëm në periudhën një korik të vitit 1996 deri më 1 mars të vitit 1997. Ai është shkrimtar dhe vazhdon të shkruaj. Njëkohësisht merr pjesë aktive në politikë me Partinë Demokratike. Ai është shkrimtar dhe vazhdon të shkruaj. Njëkohësisht
merë pjesë aktive në politikë me Partinë Demokratike. Njëritan Ceka lindi më 11 shkurt të vitit 1921 në Tiranë. Është politikan i njohur shqiptar. Njëritan Ceka është i biri i arkeologut të parë shqiptar Hasan Ceka. U interesua për arkeologjin që fëmi. Ceka shoqëron të Tahatin në ekspeditat arkeologjike të Apollonisë. Pas mbarimit të studimeve në Universitetin e Tiranës në vitin 1962, ai ju kushtua plotësisht kërkimeve arkeologjike. Në vitet 1963 deri në vitet 1964, gërmoi në kashtjellën ilire të Rosujës në Tropoj. Në vitin 1969 zbuloi varrin e pasur të Selcës së poshme dhe po atë vit filloi gërmimet disa veçare në Belçë. Ka dhënë leksione dhe konferenca shkencore në Gjermani, Angli, Itali, Francë, Austri, Amerikë dhe në vendet e tjera. Në vitin 1985 ka shkruar libri shkencor Qyteti i Lirë pranë Selcës së poshme. Që nga viti 1991 është zgjedhur disa herë deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Njëritan Cekës ju ngarkua detyra e ministrit të brendshëm në vitin 1997, ku ai atë detyrë e mbati deri në vitin 1998. Në vitin 2009 ka qenë kandidat për president. Njëritan Cekës në vitin 2013 ju ngarkua detyra si ambasador i Shqipërisë në Itali.